Sofia që pi thamë thashu, musliman janë trana mi thonë për muë, edhe janë trana mi ngu musliman. Mirë po, po pëse që kanë nevoj musliman shumë mi një këto. Kurani, a shifë një musliman, kur është shumë i vjetër, shkoqet, i shkoqet kjo, i putet, i shkoqet një fletë, nuk e ka një fletë, është vjetru shumë. Për shumë, gjanë ka njerë në përshpia tonë Kurane që janë shumë të maqëm. Gjysën e fletëve nuk i kanë heqë. Sidomos në vendet ku ka përjetu luftë, për shumë në Kosovë, ka Kurana që janë të para luftës, e që gjendja tyne nuk është ma luftë. E din, Allah në rrujtë, në një mojë gjithmonë, për shumë, senet kër i këna gjithë mas luftë, i këna gjithë ose të kaltë, ose në për tokë, Allah në rrujtë ku kanë shkel njerëzit e kanë shkel lëpë dhe, dhe më thënë, po foli me ty, sikur me kanë të shpia. Qa me bo me këta Kurana? A me i maj të shpia? A me i ruj të shpia? Qa me bo me këta Kurana? A ti qka lejohet me bo, musliman? Lejohet me marë edhe me shti në dhej. E shti në dhej edhe me lanë me dhej. Edhe kry, kur gjama shumë. Lejohet kjo. Aja qka është nashta me mirë se kjo është me kalë. E kalë. E kjo e di që është e ranë me një musliman. Edhe e di që mund me thanë, edhe me thanë. Edhe zakonisht e kam djenjen që ata që s'lexojnë kur Kur'an kanë me thanë të është diçka. Unë po foli për muslimant që e kanë këtë problem, për shkak se është një problem. Është shumë shtirë me vendosë qka me banë me Kur'anin. Banë me kalë, muslimant. Është me kalë banë, me gjuhë bërdak nuk banë, sdo mos në Evropë. Me gjuhë në të letrat e vjetra, me gjuhë kështë nuk banë. Po asë në vendet tona, nuk është mirë me gjuhë të bërdogi, e kalë. Pse po thamë nështë ashtë ma mirë me kalë? Po shkak se në qufë se është e në dhej, edhe e mlanë, ka mënësi që zemra jote me të lidhë me atë venë. Mas fakti për shumë, kur të kalësh aty, nuk e shkelë në ashtë atë venë. E kjo nuk banë heqë, po shkak se a i venë është si kur venë tjera. E ke shtini kur anë dhejqë aty, sa shkak se u ka një vjetër, ama në të të një do të me shkelë venin, do të me livru venin, do të ketë në regu, nuk ka kur gjatë, ama ka mënësi që me të lidhë zemra jote me atë venë. E me të lidhë zemra jote me atë venë nuk është mirë. Po që ta po thamë, me kalë në ashtë ashtë, maher valarim duke njofë mentalitetin tonë shqiptar, për shambullu në një rast, e ka kuptu njani për muslimanve që hajmaria nuk është e mirë. Edhe ka jek, edhe ka gju, e ka shtin dhej. E një si rast, do më thonë, i ka ndodhë që u shku të veni aty. Insan, shejtani, bashkë me ta dhe insani, ka mënësi me të lidhë me ven, e kjo zban. Kështë që maher, kisha thonë, i kalni e lejohet të musliman. Nuk ka të keqen ta, nuk ka të keqen ta. Edhe njerë po thamë, Por Kurana që janë vjetru shumë musliman, sdo mas Kurana që kanë përjetu luftën, lejohet kjo me ba, me lejen Allah, e kjo regull vlenë për çdo libër të fesë, e cila është vjetru, e ka ajete dhe hadithën e për to. E këto këtë për thamë duke u bazu në gjarën e Abu Bekrit, kër e ka kallë një pjesë të ajeteve të haditheve, lusëm Allah në Azuzel, me në letësu e me në animu gjithmonë, me thonë hajrë, e lusëm Allah në Azuzel, me në letësu musliman me. Ma banë Allah për këto fjallë trana, po besoj që i këndobishme për musliman.